Me emër të Zotit, gjithë më sheshme, më shirosit. I nderuari kryetar i Bashkisë Islame të Kosovës, Mufti Naim Tërlova. I nderuara familje Hajrullah, të nderuar përfaqësues partive politike në Gjilan, të nderuar organizata të dardhura prej luftës, familjarë të dëshmorëve, të nderuar studiues, të nderuar të pranishëm, vëllezër dhe motra. Kam nderin dhe privilegjin e madh që sot të shprehë mirë se ardhe në këtë eveniment shkencor kushtuar jetës dhe veprës së mollë Idris Gjilanit, të organizuar nga Këshilli i Bashkisë Islame në Gjilan dhe Lidhja e Historianëve të Kosovës Ali Hadri Dega në Gjilan. Përndërit të 20 vjetorit qlirimit Gjilanit dhe 70 vjetorit të martirizimit të mollë Idris Gjilanit. Të nderuar pranishëm, jemi mbledhur sot në këtë simpozion studiuos të profileve të ndryshme, nga gjitha trojet tona me qëllimin e vetëm për të shpalosur vlerat dhe virtytet e hoxhës, miftijot, e para së gjithash virtytet e larta të birit këti vendi, i cili tërë jetën ja kushtoi fesë e kombit, e mbi gjitha organizimit dhe mbrojtjes me dinitet të vendit. Mulla Idris Gjilani për këtë qëllim shkjojë edhe vetën duke u bërë kurbani adhdheut dhe ra shahid për të mos vdekur kur, nga se dëshmorët nuk vdesin, përse ata janë gjallë, sikur janë gjallë, edhe të gjithë dëshmorët tanë të luftës së fundit, pa gjakun e cilve nuk do të shijonin dhe asë nuk do të jetonin sot të lirë. Si mifti Gjilanit, Mulla Idris Gjilani reorganizoi miftinin e Gjilanit në rrëthim, me pasurim e ti personale ndërtoj shkolla e gjami, ndërsa ligjëratat e kishtë e përë mërëci e këshilat. Mulla Idris Gjilani me rezistencin e ti bashkëluftëtarët e ti dëshmuan dhe të rëguan botës mbarë se ne jemi popull që nuk rrim duar kryç kur në sulmohat vazhdojnë. Shembullin e Mulla Idris Gjilanit e ndjekën edhe shumë imam e hoxhallar edhe në luftën e fundit në Kosovë, ku afër 40 imam rënë dëshmor në mbrojtjet e Azhdojnë, të motivuar nga atë dashuria, urdhrat kuranore dhe porosit profetike. Të nderuar të pranishëm, studime dhe simpoziumet të tila janë shumë të rëndësishme, e sidomos kur kemi të bëjmë me figurat të shuara të kombit, që me sakrificet e tyre sublime u flijuan në shërbim të kauzës tonë kombëtare e fetare. Ne Këshilli i Bashkisë Islame në Gjilan, para 2 vitesh kemi ribotuar, promovuar librin e profesor Dr. Mohamed Pirakut mbi Mulla Idris Gjilani. Por se kemi të patë arsyeshme që të organizojmë edhe një simpozium shkencor mbi figurën poliedrike të Mulla Idris Gjilani, nga se vepra dhe figura ti është më e madhe se një libër. Me këtë rast në jonë të falenderoj lidhën e historianëve të Kosovës Ali Hadri Dega në Gjilan për kontributin e tyre dhe përgjigjen e tyre pozitive që bashkarisht organizojmë këtë simpozion. Këshilli i Bashkisë Islame në Gjilan do të vazhdoj të jetë e përkushtuar të organizoj simpoziume dhe evenimente të ngjashme që kanë për qëllim ndriçimin e figurave tona kombëtare e fetare. Me këtë rast, më lejoni që para ju shpalosë dhe projektin e arshëm të radhës, ajo është simpoziumi shkencor mbi figurën e madhe të Alimit ton të nderuar moderës Hakia Efendis Rëmaqës, moderisit të medresës atik në Gjilan. Farën në fund, edhe njëherë të kjo falemderuar për pesmarin të uaj, dëshiroj suksesja në barësi gjatë punëve dhe seansave të ti simpoziumi. Edhe njëherë, urime 20 vjetori, falemderit të gjithë. Selamu alaikum.